Ndoshta, zërin tim nuk e dëgjoni mirë, po kjo për herë të parë është super mirë, pasi muzika në sfond do të thotë që jemi në një vend ku ka muzikë shumë të mirë. Dhe ku tjetër mund të ndodhe ja ko lënë profesor tek tabu, pasi sot, kombajmi qik me hatër, luajnë 2 DJ-të mi të preferuar, sot është Warm-Up Alexander dhe Begita DJ Salt. Kjo do të thotë që sot do kemi një natë me shumë muzikë të mirë, me alkohol të mirë, me shoqëri të mirë, dhe Begita do jetë një natë shumë e gjatë. Qëndroni me Agoland. Lekën e ka kapur Lemsa. Nuk ikën. Okej. Warm-up in Tiranë, ndërkohë që ke shumë kohë që vjen Tiranë. Si po nihesh? Fenomenal. Menoj që muzika në përgjithësi, sidomos elektronika është shumë mirë, edhe ja ka nisë që edhe DJ shqiptar më bo shumë të mirë, sidomos Sobi në produksionin e ti, edhe menoj që na ka qenë një derë krejtve, na ka tregu që mujmë të gjithë me bo qysh mundet kë, qysh e ka bo kë. Edhe menoj që na ka jap një shambull që mundë me përcjell krejt, edhe duhet me përcjell, se është muzika ma e mirë në botë për momentin. është muzikë fantastike! Është pasër. Qish unive sot, kur loza? Qëm knaq. Nashta s'ke edhe publika ma e mirë në botë, veç unë e për vetë jom knaq, që kom shumë muzikën që kom dashtë edhe jom knaq shumë. Ka që ishte, shpëtoj, nuk po domte. Allora, da quanto tempo stai in Tirana? Un anno. Un anno? Le feste che frequenti sono solo di musica elettronica, no? Sì. Allora, da quanto tu hai capito, i migliori sono i DJ che vengono dall'estero oppure i DJ che sono albanesi, come questi oggi? Io sono molto per l'indoor, quindi tutto quello che è fatto in casa e secondo me bisogna piano piano crescere insieme perché si sta creando un mondo che nessuno si aspetta, quindi è esplosiva, esponenzialmente siamo alti. Qual è il DJ che vuoi che venga qua in Albania? Bella domanda. Chi? Allora, secondo me se andiamo tra Berlino e Detroit stiamo bene, però io rimarrei sui piani bassi, continuando così su Kosovo, su Albania, perché l'indoor è quello che merita. Siamo più underground noi, non abbiamo esigenze. Okay. As nuk ja dha shumë përgjigjen, e dha vetë. Okej, nëse ka një person që unë kur s'mendoja se do e shija në një vend underground, është pikërisht Samantha. Po ti çfarë do këtu? Shikon, nuk ka lidhje vetëm me muzikën, se gjithmonë kur më shihni mua mendoni muzikën. Është vendi, klientela që t'jep atë ngrohtësinë, komoditetin, ndaj dhe jam këtu. Besoj që kjo muzika nuk është të pëlqen. Nuk ka lidhje fort, por ka lidhje me ato që bëj unë, por t'jep mundësi që takohesh me shoqërinë, kur mblidhen kështu ja që të gjithë. Shumë bukur si gjithmonë. Dhe mund të flasim, bëjmë një muhabet, ndërkohë që edhe mund të ngjiremi, se nga muzika është ai momenti ku flet kështu. Kto janë DJ prej Shqipërie. Ndërkohë që vinë dhe shumë DJ tuaj. A mendojnë që po shkon goxha mirë muzika elektronike, muzika shqiptare në raport me ato tuaja? Ai sa nuk bëhet modallimi nëse është një DJ që na vjen nga Gjermania apo nga Kosova? Jo, vjen mirë që gjithsesi në Shqipëri vjen shumë tuaj profesionistë. Në fakt, muzika që unë pëlqej është R&B, hip-hop, house nuk po e dëgjoj më për ako. Kjo elektro në një farë mënyre është pak më profesionale, pak në përveshën tim.
ditin dhe të gjitha ata që duan të bëjnë PR, dinë që diti është ndër më tjetrat, a the më tjetrat? Jo, ndër më tjetrat, se ka dhe më tjetrat shkohu. Diti ti për këta. Unë them diçka për Sabin, që është duke luajtur tani, që është një ndër DJ-t e pasët kosovarës të shqiptar, cilët luajnë Ultra Festivali, cili është një ndër festivalet më të famshëm ndërkombëtar. Është për e pari organizuar në Amerikë, pastaj edhe në Europë, dhe ka pasur jashtëzakonisht shumë sukses. Unë them për Sabin, gjithashtu që e kam dëgjuar para 4 vjetësh për e parë, dhe realisht është një krenari për vendin tonë, sepse Kosova dhe Shqipëria e një, gjithashtu, apo jo? Po mirë, nga gjithë të DJ që ti ke dëgjuar, ke qenë në festa, edhe i ke njohur. Po. Cili është DJ që ndoshta ende nuk ka ardhur në Shqipëri, që ti të doje të vinte këtu? Që nuk ka ardhur ende në Shqipëri dhe të doja. Të doje të vinte të luante. Mundem të them që unë kam pak preferenca të cilat ndoshta jo shumë njerëz i njohin, por që është shumë muzika techno, e adhuroj techno. Dhe një ndër njerëzit më të fuqishëm botë që luajnë tek minimal është Boris Bresha, por që besoj që do vinë ndonjëherë në Shqipëri, ta them seriozisht. Është një ndër më të preferuarit e mi, kush nuk e ka dëgjuar ta dëgjoj. Kemi një nga amerikanët e parë në lajme, i cili tani me profesionalizmin e një gazetari rigoros, do më thot, apo përqe muzika? Po më pëlqen shumë me thonë drejtën. Vërtet? E ti është më e bukura, që nesër jam pushim. Mua për vete nuk mjek duk asnjëherë tipi muzikës elektronike, techno, underground. Jo, unë e kam ndarë me fasha orare. Nga ora 8 deri në 12 hard rock, nga ora 12:30 e mbrapa elektronike. Dhe deri kur si atë elektronika, sepse ata të cilët e kanë qef elektronikën e din që ora zjatësa, deri kur kemi fuqi dhe mund. në të dëgjuar, e ndjen diferencën ndërmjet një DJ që vjen nga Shqipëria dhe tuaj. Në qoftë se DJ mua më bën të kërcej, është i mirë. Se ka pasaport shqiptare ose jo, nuk është problem. Në ke fundin. Okej. Cili është DJ që ti do doje shumë që të vinte në Shqipëri dhe ti të mos pije më ujë? Ujë më duhet sepse jam dehidratuar, e parë, e dyta. Unë DJ-n që doja shumë erdhi dhe ishte Armi Van Buren dhe unë isha të Qemal Stafa. Që që kam mbyllur me DJ. Iku, mbaroj. Che ci fai in una festa elettronica? Perché questa è l'unica musica bella secondo me. In tutti i locali che ci sono almeno qua c'è qualcosa di diverso. E secondo me tutta quanta la cultura che c'è qua a Tirana, soprattutto negli ultimi anni, è sempre la stessa. Stessa musica, stessi DJ, house commerciale. Qua invece a Tabù c'è quella musica un po' diversa, house elettronica, techno, molto meglio. È una tipologia di musica diversa, è migliore secondo me. Qual è il DJ che ti ha fatto ballare fino dalle 7 alle 8? Chris V al Turtle Fest. Unë sot po kënaqem shumë sepse kam takuar shumë miq. Dhe pra me ndodhet Redi Roshi. Nëse nuk e dini, është ai djali që ju bënin vaj që ju thot lëvizni dhe hajdeni te Tabuja sepse sot kanë, po them neje me që kemi DJ për Prishtinë, sot ka neje shumë të mira. Tabuja gjithmonë ka krijuar hapësirë për muzikë mirë. Kjo dihet. Një. Për njerëz shumë cool. 2. Për mbi gjitha, për ato që unë personalisht përqej, që është ekuivalencë ndërmjet DJ-ve tuaj dhe DJ-ve shqiptar. Kjo e vërtet. Faktikisht do ndryshime madh nuk është është, edhe nga DJ të ndryshëm kam bërë re që kanë traqe gati të njëjta, ose për mos thënë që kanë njëta traqe që lodhe se muzikën elektronike kemi qenë gjithë dhe i njohim dhe janë paka shumë dhe njëta rrëm, njëti nivel, kështu që nuk është se ka ndonjë dallim shumë madh, edhe nga DJ që vi nga jashtë, po edhe nga DJ tanë. Dhe si normal mos përmendim ta emra nga tanët, që nuk është se janë kush e di se qa, po që ato që ne marrim të Tabu janë të konfirmuar dhe janë në njëti nivel. Po, ju përshtet me këtë këngën.
Propos kësaj, a mendon që njerëzit e brejnë diferencën ndërmjet një DJ shqiptar dhe një DJ huaj, apo vinë më shumë dhe joshën nga ideja që është një DJ huaj që ka luajtur në gige tip Awakenings apo Monegro? Ajo që mua më vjen më shumë keq është njerëzit DJ-t që i kanë të dëgjuar vinë të gjithë, ata që janë emra që nuk i kanë dëgjuar, po që vinë nga jashtë, janë pak më të stepur edhe nuk para vinë. Po edhe ata janë DJ që nuk duhen hungur, si që ishte Gjani Kalipari që ishte tje, dhe ishte super DJ, super. Çfarë na rezervon Tabu në muajt e ardhshëm që ne si Agolen normalisht do vim? Janë emra nga më ndryshëm, kemi DJ nga Franca, kemi DJ nga Gjermania, nga Amerika, kemi DJ shqiptar ashtu nga Kosova. Emra do e lë surprizë që edhe ju ta ndiqni her pas here, që t'i fokusoni gjitha vetë, të fiksojeni vetë që na ndiqni gjithkohë. Pranisht Agolen, sot ju treguam për një atmosferë shumë të nxehtë këtu tek Tabu. Sot kishim Aleksandër dhe Sap. Sot kuptuam që nuk ka realisht rëndësi se nga vjen DJ. Nëse është muzikë e mirë, është muzikë e mirë. Ne do rikthehemi sërish tek Tabu dhe sigurisht do rikthehemi në të gjitha vendet ku ka muzikë mirë, pa patur